Shqipëria po përballet me pasojat e ndryshimeve klimatike të tilla si frekuenca e shtuar e përmbytjeve, kozgjatja e shtuar e periudhës së thatësirave dhe zjarret e përhapura në pyje. Sikur se referohet edhe nga paneli ndërkombëtar për ndryshimet klimatike, Shqipëria është vendi më i cënueshëm në mesdhe për sa i përket efektit të këtyre ndryshimeve në shkallë kombëtare. Ndryshimet klimatike po shkaktojnë probleme që lidhen me menaxhimin e sektorëve jetik si bujqësi, energjetik, transport, shëndetësi dhe siguria publike. Për të trajtuar këto probleme si dhe për të adresuar tek qeveria rekomandime të nevojshme, një grup organizatash të shoqërisë civile organizuan të martën në Tiranë forumin për klimën 2023. Pra, në qoftë se ne shikojmë disa nga dukuritë që shfaqin ndryshimet e klimës sot, siç janë thatësirat e zgjatura, përmbytjet apo dhe dukuritë të tjera ekstreme klimatike, të cilat kanë të bëjnë me breshin, me zjarret apo një sër dukurish të tjera të ngjashme, në fakt janë ato të cilat dëmtojnë më shumë prodhimin bujqësor. Dhe që nga kjo pikpamje ne flasim që këto dukuri duan parë, duan studiuar me qëllim që të sensibilizohen edhe fermerët, pra me qëllim që mund marrin disa nga masat përshtatse ndaj tyre. Këto aktivitete, ky forum ose këto takime bën me qëllim që të sensibilizojnë institucionet për të marrë në konsiderat mendimin shkencor institucional se si është klima në Shqipëri, si po shkon dhe çfarë ne duhet të marrim masë. Organizatat e shoqërisë civile dhe publiku i gjerë po ngrenë gjithnjë më shumë alarmin për pasojat e ndryshimeve klimatike. Gjithnjë më shumë grupe po angazhohen në iniciativa advokuese për integrimin e klimës në të gjithë sektorët, duke rritur ndërgjegjësimin e publikut të gjerë dhe të institucioneve në nivel qendror e lokal, me synim rritjen e qëndrueshmërisë së komuniteteve përmes veprimeve që nxisin përshtatjen dhe përgatitjen.